Mbrojtja e trashëgimisë historike, thirrje për veprime të mëdha në Shqipëri. Një zbulim i pazakon po nxis habin në për korridoret e historisë, ku një fshat i lashtë, që shkon për gjatë 8.000-9.000 vjetëve mbrapa në kohë, dëshmon për qytetërimin e hershëm, jo vetëm ilirik, por edhe europian. Por, ndërkohë që Europa mbledh shpresat për të zbuluar më shumë për këtë periudhë të hershme të civilizimit, realiteti në Shqipëri është më i hidhur se sa epoka e lashtë që po përcjellim. Pas një vizite në teren, pamjet që vinë përpara janë mjaft shqetësuese. Banjat e fshatit derdhen në lumenj të gjallë letrat higjienike në liqen, ndërsa zbulimi historik që është një thesar i kulturës europiane po përballet me përplasje të pakëndshme nga aktiviteti i njerëzve. Kjo është vetëm një nga shumë shembujt e mungesës së përkujdesjes dhe respektit ndaj trashëgimisë historike që ndeshemi në Shqipëri. Në një vend me një trashëgimi të tillë të pasur kulturore dhe historike, është e papranueshme të shohim që kjo pasuri të trajtohet me këtë mungesë përgjegjësie. Ka ardhur koha që qeveria shqiptare të marrë masa konkrete dhe të vendosë trashëgimin historike në qendër të agjendës së saj. Legjislacioni dhe zbatimi i ligjit, miratimi i ligjeve dhe rregulloreve për mbrojtjen e trashëgimisë historike dhe zbatimi i tyre në praktik është hapi i parë që duhet të ndërmerret. Investime në restaurim dhe mbrojtje. Qeveria duhet të investojë seriozisht në projekte restaurimi dhe mbrojtjeje të zonave të rëndësishme historike për të siguruar që ato të mbijetojnë dhe të transmetohen në breza. Ndërgjegjësim dhe edukim. Programet arsimore dhe fushatat ndërgjegjësuese janë thelbësore për të rritur ndërgjegjësimin për rëndësinë e trashëgimisë historike dhe për të kultivuar ndjenjën e përgjegjësisë ndaj saj. Bashkëpunimi ndërkombëtar. Bashkëpunimi me organizata dhe partnerë ndërkombëtar është gjithashtu i rëndësishëm për të siguruar mbështetje financiare dhe teknike për projektet e mbrojtjes së trashëgimisë historike. Nëse nuk ndërmerren veprime të menjëhershme dhe të vendosura, ne rrezikojmë të humbasim jo vetëm një pasuri të çmuar kulturore, por edhe një pjesë të identitetit tonë kombëtar. Është koha që gjaku i të parëve tan të përdoret për të kultivuar krenarinë për trashëgimin ton, jo për të lejuar që ajo të shkatërrohet nga mungesa e përkujdesjes dhe mosperfilljes së autoriteteve tona. Në një vend të tillë të begat me pasuri natyrore dhe kulturore si Shqipëria, është e zymt që trashëgimia jon historike të mbetet e papërkujdesur dhe e braktisur. Toka jon, deti, lumenjt, liçenet dhe historia jon e lashtë na japin një identitet të thellë dhe një trashëgimi të çmuar që duhet të mbrohet dhe të përhapet për brezat e ardhshëm. Por, ndërkohë që kemi të gjitha këto pasuri përreth nesh, përballimi me një qeveri që shpesh herë duket e paaftë për të mbrojtur dhe për të promovuar këtë trashëgimi bën që thirrja për ndryshim të jetë më e thellë dhe më e fortë se kur më parë. O Shqipëri, vend i lavdishëm dhe me histori të gjatë, ka ardhur koha që ne, brezat e sotëm, të ndërtojmë një rrugë të re drejt kujdesjes dhe mbrojtjes së trashëgimisë sonë. Gjaku i të parëve tan për këtë flamur ende nuk është tharë, por ai po rrezikon të bjerë në tokë nëse nuk veprojmë tani. Është koha që të ndërtojmë një shoqëri të përgjegjshme dhe të vendosim trashëgimin ton historike në piedestal, duke e kthyer atë në një burim krenarie dhe frymëzimi për të gjithë ne. Nuk ka më kohë për të dëshpëruar, por ka kohë për të ngritur dhe për të vepruar. Le të bashkohemi së bashku për të ruajtur dhe për të lavdëruar atë që është e jona, për të jetuar dhe për të frymëzuar nën hijen e flamurit ton të shenjtë. Le të japim një premtim të ri për Shqipërinë ton, për të qenë krenar për trashëgimin ton dhe për të lënë një trashëgimi të vërtetë për brezat e ardhshëm. Sepse vetëm duke e ndriçuar të kaluarën, mund të ndërtojmë një të ardhme më të ndritur për të gjithë.